999.000 euro, doktor Gjoni. Doktor Afrimi, ju prezentojmë një pallat 4 katësh me 3740 metra tokë. Ndodhemi në Picar, Picar të Vorës, Jemi rreth 2-300 metra nga autostrada. Rruga që shkon për Tiranë, se jemi në Tiranë Jemi dore. afër Tiranës, po. Tashi do ta shesim 999.000 euro me dokumenta. Dhe gja me dokumenta, di. Ju që doni të investoni. Kjo është një hotel 4 katësh me 14 dhoma. Pra, 14 dhoma plus balkonet, Lloj plus biznesi, banjo pa fund e zyra pa fund. Ti që do të investosh, në rast se je firmë, investoj i sigurt. Në rast se je person, individ, prap ti Tu ka duhet të investosh i sigurt. Tu ka i mundësi të mirë Afrim se është me dy rrugë. Një rrugë e ka këtej përpara, një rrugë e ka mbrapa. Pra Gjono ka rrugë këtu, rrugë aty, ë? Po. Pra Për kemi dy biznesmena të fuqishëm. me dy hyrje. Është gjithë e tokë me 3740 metra. Është momenti që duhet të investoni. Është zonë industriale, mos harrojmë. E Picar kemi Vorës. me dokumenta, ja ku kemi lapsin këtë dorë, djek Ligjin pas e firmos plot në kontratën. WhatsApp, 999.000 euro. Vitin diskutueshëm. Vitin e plot Në në WhatsApp. Ju përshëndesim gjithëve. Mirë se të vini. Çdo gjë me dokumenta, me respekt. Unë, Afrim Hasa dhe John Marku, Dr. John Marku. Dy doktora këtu. Ju përshëndesim.